Kam thënë deri poshtë në det me makinë, se ky ishte problemi, se ne kam do të lënë më po se kisha Vangjeli derën. Marsi nuk shkove, pasi shkoi dhe vonë. Po, patë angazhime të tjera derisa të hapesh derën. Është lënë me dashje në këtë gjendje të mirëshme, është lënë me dashje mbyllur që kur ta marrin të tjerë ne do lumturohemi. Si çdo gjë e lënë degradohen deri në fund, që kur ta rregulloj privati apo vetë shteti apo vetë Edirama me vetë tokën, po diun kush e ka, ti të lumturohesh që ta dha me kaq lirë 50 euro shezllon apo çfarë.